Për shëndetjen zënës, tema që do të rajtojmë sot në lëndën e matematikës në klasën e 10 është sistemet e ekuacioneve. Nëj në temat e kaluara, pam dhe gjitha raset e zidhjive të ekuacioneve lineare ose të ekuacioneve të fuqis të parë dhe të ekuacioneve të fuqis të dytë. Sot do të shojmë sistemet ku mund të jenë ose ekuacione lineare, ose ekuacione të fuqis të dytë dhe fuqis të parë, ose të të fuqis të dytë. Ne do të fillojmë me ekuacionet lineare sot. Që quajmë sistem ekuacionet? Sistem ekuacionesh kuacionesh quajtë bashkësia e kuacioneve për të cilat ne do të kemi një zgjidhje të përbashkët. Pra, në qovë se sistemi ekuacioneve do të bërbëhet nga dy ekuacione, zgjidjet e ekuacionit të parë do të jenë edhe zgjidjet e ekuacionit të dytë. Pra, ndaj themi që do të jenë zgjidjet e përbashk të të dy ekuacioneve. Sistemet e ekuacioneve mund të zgjidjen duke përdorur. Metodën e eliminimeve. Metoda e eliminimeve është e përstachme për ekuacionet lineare, pra për në rastin kur sistemi është i përbër nga ekuacionet të fuqistë të parë dhe metodën e zvëndësimeve, e cila është përshtachme për uh, sistemin e ekuacioneve lineare, por ashtu dhe të sistemeve të ekuacioneve jo lineare. Dhe mënyra e tretë është me anë të grafikve. Me anë të grafikve, dim që grafikisht gjenden uh, vlerat të parafërta të zidjeve të ekuacioneve, për dhe të zidhjeve të sistemit. Pra mënyrat ishin me anë të eliminimit ose metoda eliminimit, metoda e zvëndësimit dhe me anë të grafikeve ose mënyra grafike. Një sistem ekuacionesh linare mund të ketë një zgjidhje, një pafundësi fundësi zgjidhje ose asë një zgjidhje. Të gjitha këto raste ne do të ishojmë në shëmbujt në vijim. Një sistem ekuacionesh me një ekuacion linear dhe me një ekuacion të fuqis të dytë, për sëri mund të ketë një zgjidhje, mund të ketë pa fundë si zgjidhje ose as një zgjidhje. Ushtrimi thot, zgjidhë një sistemi në ekuacioneve me metodën e eliminimit. Thjesht nga fjala metode eliminimi, do të thotë që ne, nga se cilin nga ekuacionet e sistemit, do të eliminojme ose ndryshore në x, ose ndryshore në y. Dhe në varësit asaj ndryshore që do të eliminojme, do të gjejmë ndryshore në tjetër dhe më pas do zvëndsojmë për të gjetur ndryshore në dytë. Konkretisht, Jepet sistemi me ekuacionet e fuqis të parë ose ekuacionet lineare, x plus 2y e barabart me 7 mbëdhjet dhe 3x plus 2y e barabart me 9 të mbëdhjet. Si që shikni, ka vendosur një numër 1 dhe një numër 2 për të treguar që kemi të bëjmë me ekuacionin e parë dhe me ekuacionin e dytë për të vazhduar më thjesht veprimet. Dhe them, kryen veprimet, qëfar kemi ne më thjesht për të eliminuar? Shohim që kemi 2y në ekuacion i parë dhe 2y në ekuacion i dytë. Atere, qëfar mund të bëjmë ne për të zhdukur ose për të eliminuar y-psilonin? Mi që të zbresim njërin ekuacion nga tjetri, ose ekuacionin e parë nga i dyti, ose ekuacionin e dytë nga i pari. Unë kam bërve primin nga ekuacionin i dytë, kam zbitur ekuacionin e parë, pasi si që shikni, uh, koeficienti që është për para x-it tek ekuacioni i dytë është më i madh se ai tek ekuacioni i parë dhe për rjedhoj nuk do të më dalë ndryshesa me ndryshore me shenjë negative. Ju mund të bëni cilën do ju të mendoni të arsyeshme. Atëherë, nga ekuacioni i dytë kam zbritur ekuacionin e parë. 3x minus x përftojmë 2x. 2y minus 2y reduktojnë dhe 19 minus 17 e barabart me 2. Që këtu do të kemi 2x barabart me 2, x barabart me 1. Për të gjetur ndryshoren y, një që ose në ekuacioni parë, ose në ekuacioni dytë, të zvëndsojmë dhe duke zvëndsuar të ekuacioni i parë për shëmbu, x-in të barabart me një, do të kemi një plus 2y barabart me 7 nbëdhjet. 2y do të dali barabart me 6 nbëdhjet, dhe y do të dali barabart me 8. Pra, e sistemi do të jetë qifti xy, që në këtë ras do të jetë qifti 1, 8. Pasi x-i është i barabart me 1 dhe y-i është i barabart me 8. zgjithë një sistemin e ekuacioneve me metodën e eliminimit. Qëfa shojmë? Shojmë që koeficientet për para x-eve dhe y-eve të ekuacionet e sistemit janë numrat të ndryshëm. Në shëmbulli i kaluar, ne i kishim 2y dhe 2y dhe mjafton që të bënim ndryshesën e ekuacioneve dhe të bënim reduktimin e tyre. Qëfar duhet të bëjmë në këtë ras? Duhet të akthejmë në atë të rajtë në mënyrë që ose koeficientët e x-it, ose koeficientët e y-it të jenë uh, të njajtë në mënyrë që t'i zbresim, ose numrat e njajtë me shënjat të ndryshme në mënyrë që t'i mbledhim. Qëfar kam bërë? Ose do të veproni me x-in, ose do të veproni me y-in. Në rastin që unë kam zhidhur, kam vepruar me y-in. Pra, 2 psilonin e kam bërë 6 y dhe minus 3 y psilonin e kam bërë minus 6 y psilon. Në qëfar mënyrë? Kam shumëzuar me 3 të gjithë ekuacionin e parë dhe 3x shumëzim 3 9x plus 2 y er 3 6 y e barabartë me 23 y psilon. 60. Ky është ekuacioni parë i përftuar. Pasit të dyja anët e ekuacionit, unë i kam shumëzuar me të njëti numër të ndryshëm nga 0. Në rastin e dytë, kam shumëzuar me 2 të gjitha kufizat e ekuacionit, ose të ekuacionit të fuqis të parë. Pra, 2x shumëzim 2, 4x, minus 3y shumëzim 2, minus 6y, është e barabartë me 22 shumëzim 2, 24. Ky është ekuacioni i dytë. Qëfar do të bëjmë? Thamë që mjafton që të kemi kufizat të njëta me shënjat të ndryshme në mënyrë që kur t'im bledhi të në reduktohen. Ata ere do të mbledhim ma më për anë ekuacionin e parë dhe ekuacionin e dytë. Dhe do të kemi 13x e barabartë me 104, pasi y psilone do të na reduktoheshin, nga ku ku pjestojmë të dyja anët me 13x i është i barabartë me 8. Pasi gjejmë njërën nga ndryshoret, në këtë rast unë gjeta x-in, Mi afton që në njërin nga ekuacionet e sistemi të zvëndsojmë x-in, në rastin ekuacionit 2x minus 3y baras me 22, rëzvëndsuar x-in me 8 dhe kemi 2 rëtet minus 3y baras me 22, duke kryerve primet minus 3y baras me 6, pjestojmë të dy anët me numrin për para y, dhe kemi y të barabart me minus 2. Pra gjitëm të dy vlerat e ndryshoreve, të ekuacioneve linare që përbëjnë sistemin. Pra zgjidhje e sistemi do tjetë qifti me koordinat x dhe y, në këtë ras do tjetë qifti me koordinata 8 dhe minus 2. Rasti tjetër, zhjithin sistemin e ekuacioneve me metodën e zvëndësimit. Deri tani, mënyrat që pam ishte metoda e eliminimit. Me zvëndësim, në formën e përgjithshme do të jetë nga njëri ekuacion, ne një do të nëzjerim njërën nga ndryshoret dhe pas taj shprejnë që do të dalë për këtë ndryshore, do t'a azvëndsojmë tek ekuacionit tjetër. Pra ndaj dhe metoda e ka e emrin metoda e zvëndsimit. Jepet sistemi me ekuacione x plus 3y baras me 13 dhe 3x minus 3y baras me 15 dhe. Më thjesht, për të kryer veprimet, e kemi tek ekuacioni i parë. Pas i ndryshorja x nuk ka koeficient dhe ne nuk na duhet që për të nxjerrë ndryshoren të pjesëtojmë të dyja anët me numrin para ndryshores. Tek ekuacioni i dytë për të marrë 3y ose 3x in në mënyrë që të nxjerrim njërin nga ndryshore, duhet të pjesëtojmë me numrin përpara atij. Kështu që Në qovëse në sistemi, shikoni që njëra nga kufizat nuk ka një koeficient për para, për të kryen me nërën e zvëndësimit, mjafton që ju të ndzini atë ndryshore nga njëra a dhe gjithë ndryshore nga nga tjetër. Atehere, x -i e barabartë me 13 minus 3y. Dhe duke zvëndësuar tek ekuacionit tjetër, tha, në vënd të x -i, do të përftojmë 3, shumëzim në vënd të x 13 minus 3y, minus 3 y e barabart me 5 mbëdhjet. Bëjmë veprimet duke kryes bërthimet dhe kemi 3 shumëzim 3 mbëdhjet minus 3 shumëzim 3 y minus 3 y bëdhjet, baras me 5 mbëdhjet. Pra 39 minus 9 y minus 3 y e barabart me 5 mbëdhjet. Bëjmë reduktimin e kufizave të njashme dhe do të kemi minus 2 mbëdhjet y është e barabartë me minus 24. Duke pjestuar të dy anët me koeficientin që është për para ndryshores në këtë rast minus 12, y psiloni dele e barabartë me 2. Në njërin nga ekuacionet, ose më thjesht të ka i që në nëzorëm dryshoren në fillim të zgjidjes të këti sistemi, pra x e barabart me 13 minus 3 y psilon, që të zvëndsojmë vlerën e y psilonin që gjetëm dhe kemi x-i barabart me 13 minus 3 r 2, dhe del x-i barabart me 7. Pra zgjidhja e sistemi do të jetë qifti x-i psilon, që në këtë ras do të jetë qifti 7, 2. Zgjidni sistemi në ekuacioneve me metodën e zvëndësimit. Në është dënë sistemi, Si të shohim, kemi të bëjmë me një sistem i cili është i përbër nga një ekuacion i fuqis të parë, që është ekuacion linear, ose dhe nga një ekuacion i fuqis të dytë. Qëfar do të bëjmë? Me e thjeshtë është të përdori metodën e zvëndësimi të në pak mësipër në rastet kur ekuacionet e sistemit janë lineare ose jo lineare. Konkretisht është sistemi në vijim nuk mund të nëzjerim x-in ose y-in në ekuacioni i dytë. Sepse në qofëse do të nëzjerim x-in, atëhere do të shojim që do të nadalë më rënë katrore. Ose mund të bëni zvëndësimi që të zvëndësoni direkt y-in me x në katror tek ekuacioni i parë, ose mund të nëzini x-in dhe pastaj atë x të zvëndësoni tek ekuacioni i dytë. Mënyra me thjeshtë është që y psilonin të azvëndsoni me x në katëror. Dhe do të përftojmë x plus 3x në katëror baras me 2. Duke kaluar të gjitha nga anaj majtë, kemi 3x në katëror plus x minus 2 e barabart me 0. Dhe kthejimi në ekuacion të fuqis të dytë. Nga ku? Nga trajta e përgjithshme, e ekuacionit të fuqis të dytë, kemi a në të barabart me 3, b në të barabart me 1, dhe c në të barabart me minus 2. Gjim dalori, dalori jepet me formulën b në 4 minus 4 atësë, dhe duke zvëndësuar dhe li barabart me 25, që do të thotë që është një numër pozitiv. Në rastin kur është një numër pozitiv, ne i gjemë dy rajnë zidjet të ti, që janë dhe barabarta x njëshim me minus b plus një katrore dalorit në 2 a dhe pas zvëndësimeve del 2 të trejtat, dhe x2 shë e barabart me minus b minus një katrore dalorit në 2 a që është e barabart me minus 1. Pra 1x është 2 të tretat dhe pas zvëndësimit tek y baras me x në katëror do t'na dal 4 të nëntat dhe 1x në doli i barabart me minus 1 dhe pas zvëndësimit minus 1 në katëror do të dal i barabart me 1. Pra si që pat, mënyra e zvëndësimit është mënyra me i thjeshtë në rasin kur kemi edhe ekuacione jo lineare. Ushtrimi tjetër me anë të grafikve gjeni një zgjidhje për sistemin e ekuacioneve të më poshtme. Sistemi përbëhet nga dy ekuacione linare, y barabart me 2x minus 7 dhe x plus 2y baras me 6. Grafikisht, ekuacionet linare ose funksionet e fuqis të par para qesin drejtza. Dhe ju dini që zgjidhja e sistemit ose zgjidhja e një sistemi të bërbër nga dy ekuacione lineare, do të jetë pik prerja e dy drejtësave. Atere, qëfar do të bëjmë? Do të marim vlera x dhe y për të ndërtuar njërën drejtës, po ashtu dhe vlera x dhe y për të ndërtuar drejtësën e dytë. Në pika ku priten, ose pikprejrë e këture dy drezave, do të jetë zhidja e sistemi. Në këtë ras, do të marim vlerat të përaforta, pasi si që shikni nuk mund të gjemë do të një vlerë konkrete. Por për të gjetur, vlerën e saktë mjafton që ne të zhidhim sistemin me një nga mënyrat që mësuan pak më sipër. A grafikisht, në do të marim vlerat e përaforta, dhe themi x-i është afërsisht me 3 presje 3, dhe y-i është i barabart me minus 0 presje 3. Këto të dyja janë zidjet e sistemit. Rasti tjetër, me antë të grafikve, gjeni një zidje për sistemin e ekuacioneve të më poshtëma. Si që shojnë ekuacionet e sistemit, rasti i parë është një ekuacion i fuqis të parë dhe rasti i dytë është një ekuacion i fuqis të dytë. Të cilat grafikisht, ekuacioni i fuqis të parë do të në paraqes drejtëzën, dhe ekuacioni fuqis të 2 do të në paraqes parabolën. Pik prejre e këture dy grafikve do të jetë zhidja e sistemit, pra do të jetë pika ku priten dy grafikët dhe pika tjetër ku priten dy grafikët. Shohim që kemi dy zhidja, pra në qofë se njëri x është me parafërsi minus 2.3, y do të li barabart me 3.1, dhe në qofë se njëri x është me parafërsi 1.8, atëre y do të jetë i barabart me 1. Pik një. Ju falenderoj për vëmëndjen, shihemi në temën e radhës.